Diorin, kahu me ka krejt azvec për ti. Apo? Kuma? E nusja? Nusja mi ka lëm. Ti ka lëm fëmit? A interesohet për fëmit vetë nëra, ja, ju? Ja, asnjë. Ja, jo ka thonë në sholla disi se mos për më interesohet. Kum lip në dima ka mosi. Kum thonë nuk du, pare, me sëm jepni, haje bilëm. Për që të thmi, vish, ma. Se pi janë o thmonit këta? Ska. Pezi ka një këtë njëre, pi ljoj. Përshëndetje e dashur shikues e zarfi e mërgjimtarit jemi në Karposh të Shkupit, kena arme e vizitur një qift më shumë të cilët për kujdesen për 4-3 të veqel, përshkujnë api avëm derin, përshkujnë që kanë gjendjen, po ndimujnë me diçka edhe përshpesojmë që pas publikimit të videos nuk kemi me jaru. Hajte. Përshëndetje. Hajde bërë, selam. Qështë, aleikum, selam. Mirë me thonë. Qa babane? Qe, valoj. Qështë? Mirë me thonë. Qështë përkallat? Ka përcejnë. Qështë e ki jemën? Rifadi. Rifadi e. Më kur është, apo hinë mena? Hinë mena me. Se nuk qesëm ka mirë? Rifadi e. Po. Sa vetë e ki? 55. 55. Në kam përjeton këto? Veq me plokin edhe me 4.000. 4.000 djallit? Po. Djalli pas ka vdeka? Djallin, ka hub me ka krejt azvec për ti. Apo? Kuma, nuk që so? Mi kalon, valoj që një 5 vjetë. Që 5 vjetë nuk e din djallin kuj ki? S'ke një për ta ku gjo? Ja, po thuj dikush në borë, dikush nuk ho. E nusja? Nusja mi kalon. Ti kalon fëmit? Po. Që so? 10 vjetë. 10 vjetë? Po. Po thuj në martu, ko tjerë thëmi, po. A interesohet për fëmijët vetë nëra, ju? Ja, ja, asnjë. Ja, jo ka thonë në sholla disi se mos për më interesoj. Na. E burri, sa vjetë i kaj? Burri në 59. 59, a përnë në diçka? Ju, valoj, ju. Dhe për shisha, për... Na. Qështot me bërë e i dore. Qështot në i penziona mërë nga diçka? Ja. Penzion, së mërë në social? Ja. A social? Ja. Ju, e që shpër e tani, ka thonë? Që, po më lidhë, nëj liter, nëj shishe, nëj sen, për bëj dore. Bëm bëj dore. Po. Te, apo mund është më kujdes për fëmija, ju? Ju, valoj. Qëfar mushe kanë këta, ta fëmija? Qëkar? Qëfar mushe, sa vjeti kanë? Po, njënin e kam 13, një qik e kam 12, po. Një e kam 10, edhe një e kam 9. Në shkollë, a shkojnë? Ja, s'po vi marë. Pse? S'po dojnë, se si më t'lamru, në nave s'po mjep, në shkrimi lamru. Aha. Ska në atë një shtetësia, s'ko gjej, s'ka. Po, okej, okej. Po. Edhe, ma shka e kam zarë për fëmi, që su beqojnë për doktor. Po. S'po më bëjmë qënë për doktor. Pa shka kushtë? Edhe vetë, e s'mu pje epilepsie, s'mu pje morë. Po. Pi shti pjes, s'ko kokra të s'mu bëjmër. Zëtë një mërë. Amin. E për i dore, që shpe bani për me hangër me pija, po keni aje? Po, që shtu t'ka njerë e kujshin janë e makaron. Buri në i shishë që shëka ta më lidhë të i 5-0. Po. Me ka përci, shkojnë po. E fëmi të era kia, veç a djallë? Jo, edhe një djallë e kom, po jo është i tonë. A po? Po. A delë kështë me vizitu në era, ju? Ja. Jo, a? Ja. E qa? Kom lip në dima ka mosi. Kom thonë nuk du, pare, me sëm jepni, haje bilëm. Poj. Për që ta thmi, vish, ma. Jo. Zëtë një muft. Në shpe, qështë e keni gjendë në shpe? Kur qështë? Qështë e bani për dimër, për druga, për... Ja, drusë s'ka, mlimi qëtët nej. Për mlila? Po, drusë mlimi. Po. Mlimi drusës 100 euro po thminë metra. Shpërët nuk kam. A ju? S'ki shpërët heq? Ja. Alla i? Ja. Ju valla, s'ka. Zëtë një muftë. Ma ka pazdo një shak i burët një klim. Aha. Bilu me ka përcin zetit. Po. A ma s'po frin zet. A ju? Pitë moqme. Po. Jem këtu balë së për qëta fëmi. E kështë shpenzime, apo keni të rrimë se këse ne shumë rrimë? Apo vja shtaj të rrimë, a ju? Jo, rrimë dhe fojnë më mikë i kënoqët. A po? Po, s'ka masat, a s'ka që. S'pas të rrimës? Ja. Halla i ja? Jo. Jo. I kënoqët i marë. Zotu i një muftë. Amen. A mund është qëtë letër më në qenjëve? Qëto e keni 300 euro, janë dorotë. Për i gurbetit. Allo, i shpërplit. Edhe me hungër me piju këna pru. Edhe, inshalla, me mërzutit s'këna mi haru. Falim minire se allo, i shpërplit. Nëskoja, me i me të përqafë, si nëmën të emljerë. Hajde. Zotin i muftë. Amin. E inshalla, si haru i na.
A në ebë një numër telefonit për shikus, dhe ta kene dhe ta? Po... A ebë një numër për me, qëse që unë e thamë, ashtë e numër që tira? Po, okay. Zdi jone, a bënë mundë që unë e pak... Ollo, ollo, ane. Pak e kom qëtirë. Një skallia. Që si për... Për ata që dojnë me ndimu, Luken, kjo është numër telefonit, plus 389... Isha, nana, 786-33-430. Është në Karposht të Shkupit. Për ndryshe që shëtë edhe Lukja, janë një qeftë që kujdesen për katër hetima për shkak që djallëja ka praktis, që 5 vjetë nuk din për djallën e soj asgjo, edhe tjetra është që nona aty ne i ka praktis katër hetimet. Hinti me anë a kalzeja pak gjanën e shfis, unë e po jafrej ushimet ka dole. Në banë ashtu? Ba. Unë e deshtë mi një lukë, po. Veç një lomë, se së po kome një lomë ku mi qitë mi me flejtë. Hinë kalzeja tani në shola kanë më lemnu njerës. Që të flena, që të hojna, s'kam kjetër. Që të kuzhin më ka marrë të shoshinja djollit, pse më ka paskall shpija krejt, e në ka një mu, veç që të më ka marrë. Edhe që të do shkalli kam, për nalt me mutmive një dhonë bëllëm për flej, mi jam marrë. Alloj ish për blift, e kush e shen, e alloj ish la e vjep shnitit. Me mujt veç një lomë ja maru edhe që të hoj e pije për që ta jetimat. Se si jam e zuja që dalë punaj e ja pi. E këqyrën pjesën e kuzhinës? Po, po, boje. Që? Oshtë e presht, fjukat e presht, a prasmena, po. Për si oshtë të qashtet. Te pije anë otmonit këta? Ska. Kur të e në shkollët? Që kur e në shkollët? Që të dojnë në qëta të shika, s'kam krevita, në të shika flejnë. Unë e flejtë qëtu të dira, se s'go venë. Te i qëtu, e që, për që të bojnë e piluti, për i zotë zotët, me mujtë milan ndryqë, me mujtë milo që ta me su shka ma zotë. Që bojnë, që? Qërë qërë dhe ko? Qërë shaka? Ujnë zitë. Skam, penzi ka një këtë njëre, piljoj. Qërë? Sa është kjo përmeret kjo po shijet? Dhe me thonë nuk i pletëson për nevoja? Ja, janë zitë të njëre, një lojë të mijen. Shka me po? Qërë sa është? Kjo nuk po unë, e rejsh me që me thonë për shife, që kjo është? Që të flena, që të rrimi, dime, në vera, që të... Une që të eshte, për një kjeni të shetë, një një që të qatë dhe... Se kërëvi ta... S'kam ku mi qitë. Ku... Isha mujtë veç... Një lomë, ja, obovele... Mi jam e tej. Shumë, mama. Me orë i musafir, për du të bëqus mi e nërët, mi e këtë shikat. Ku janë fëmija? Janë katët e të? Tretë janë. Tretë, a bandë të shë? Me din. Hadë në Kua të tre? E disa nativi. Ha, që nuk qëtë s'ka me e, që më stani dhëtë? Me, paja nuk qëtë, me sotë të sejtë e ka. Nuk qëtë, që shi? Selam aleikum. Aleikum, selam. Je pja dure që. Mashallah, i rujzuri. Inshallah, as këna mi haru lëve. Inshallah. Asone, as që gustë. Inshallah, Allah ju shpërblim. Amen, bashkë me juve. Inshallah, Allah ju avjev shnetër, mas pori. Amen, kërë. Me rap të juve, e juve vetë. Amen. Alloj është përblev që të antipë. Edhe Zotë është përblev dhe ty që për kujdesë është për ta fmi. Që dhe djetë. Që dhe djetë. As nona. Pështire. Pone dhe ploki. E ku pas të një dy vjetë. Po. Pi një dhomit. Aha. Ku plipë ndima ka mosi. Po. Tesh më kanë dekë që ki. Më kanë thonë sejvë s'ka me morë që si a hiki dhomi. Po. Për 400 euro. Zde shenë me ma ka pëllorin duhe me po. Sa vjetë i kjerë është? Ha? Sa vjetë? Nënë. Mashallah. Nënë. Ani Luke. Ska muj vallohi mi ju lukë të vallohi me bina ska. Jo, shumë falimderit, shumë falimderit. Uj, qish, për të taftë. Falimderit, kena pi, shumë falimderit. Zote të lukë. Amin. E në shalla këna më po apet, për mi. I shalla. E minje e shumë. Jeqë ku gjazë më rëshë. Merë gjithë
Hajde, kalem mirë. Allah ju shpërblet. Amen. Allah ja dosh nejte. Amen, bashkë me juve. Dashën njërës mirë, edhe njërë juftaj me ndinë mu këtë familje. Jo qeni Macedonia dhe nga Kosova, në gudë qeni. Familja është në Karposh. Në rruga Skupi 12. Mundin me orë me vizitu, për ndyshe edhe numrin e telefonit e keni në video. E unë si gjithmonë ju falenderoj për gjithë mirë që vazhdani me po për njerëzit në vetarë.